Mirëmëngjes, jemi gjithmonë ABC-n e mëngjesit në këtë ditë festive. Sot është 17 shkurt 2021, 13 vjet më parë, shpallej shteti i Dardanisë, është një festë e gjithë shqiptarëve, më në fund realizohet një nga padrejtësitë më të mëdha kombëtare që na ishte kryer deri më sot. Tani do të lidhemi drejt për drejt me Naser Berishën, me këngëtarin e mirënjohur, i cili do të na kthejë 20 vjet më parë. Naser, mirëmëngjes, mirë se erdhe i dashur. Mirë më nëgjesi dhe falimderit për ftesën. Mirë më nëgjesi edhe nga qikat e studios. Mirë më nëgjesi, mirë më nëgjesi të gjithë ju vati dhe falimderit për ftesën, gjithashtu. Naser, 20 vjetë më parë ti bëja më kujton, dhe ti e rikëthem pikërisht sot, cila është arsyeja, pse do të na kthesh në një brez mbrapa, tani këtë pytje kam për qikat e studios, jo për vete, se vete kuptojtë më. Do të në vitin 2000 kështë publikuar albumin e parë, do të ishtë para prakisht ishte kënga Do të doja cilë e bëri bumin e parë, e në vitin 2002 e kështë publikuar albumin e dytë, ku ishte pjesë dhe kënga A më kujton do të të bjondina ime, si që njët nga publiku, kurse tani kanë filluar të bëjnë një lojë remake i këta reperat e ri, dhe në vitin e kaluar do të të bëri Nushi këngën A më kujton, kurse këtë vit barë dhe bëri këngën bjondina. Një remake të cilat të që të dyja pa... Unë nuk e di se sa e ti në DNI... Nuk e di sa e në ti në DNI, por parukjerët e Tiranës të kanë shumë për zemër, sepse në bas një studimi shkencorë që kemi bërë si ABC-m gjesit, 20% e punës tyre është shtuar falë saj këngë dhe vajzat nga brune po bëhen bjonde prej teje. Do të kisha mundur të kërkoja një lloj përsingje të ta. Po, me siguri do isha bërë milioner nga kompanitë që shezin bëj flogësh, por... Lam rogën në përparugjeri, në atër! Na gjesë gjithje, bëj një këngë tjetër se... 20% e studios tonë është bërë bjonde veç prej teje. Për ndaj, ndoshta i ke hynë hakë brune vetëm. Paj, shpresoj që një ditë do të këndoj edhe një këngë për brunetën, po. Me gjithë të duhet kërkosh drejt në autorit me këtë rast. Pse mendon që kjo këngë është kaq e njohur, kaq tërheqëse për gjithë? Besoj që vija melodike ka bërë të vetën, pastaj ka një tekst shumë interesant, të cila në njërën anë është një tekst të thuaj se pak sa i thjeshtë të bëhet shumë lehtë mend, por në anën tjetër e ka një thellësi të caktuar të tekstit, i cili me të vërtetë ka një ngjarje në vete, dhe përmes aty në vargjëve, çdo njëri nga një mund ta përkujtoj ditët e rinisë apo çastet e caktuara gjatë jetës së tij ose të saj, kur në shkollën e mesme do të ka pasur simpatitë e para, dashuritë e para, momentet e para, futin e para, e më të tjerë. Prandaj bukaj shumë e dëgjuar, pra, se kështë ato momentet e para, dashuritë e para. Kjo, momentet e para, dashuritë e para, ti më shpi, tregon të një, apo kështë bësë sigur? Po, në një pytje të një gazetari tjetër të Klan Kosovës, më pytje tha, ka pasur të një bjëndin dhe të vërtete, edhe më një përgjitja thash, ka pasur shumë bjëndina. A, të lumë. Ua, i paske dujtë fenë, unë aserë. A, i ju më kofër i këtë. Kurse që ta të regojmë të vërtete në gruja ime, nuk është bjëndin, gruja ime është të shkallë. E, për s'karën që është gruja ime, për ndaj e në rejnë. Për ndaj nuk është problem. Tani një pyetje kam se kur shojmë klipin, unë jam shumë kurioze. Ajo goca e klipit, si është përzjedur, a ishte bjonde naturale, a ishte dekoloruar, a u bëka stile vetëm për klipin, a jo? A i bëri thonjë. Ajo ishte ashtu e koloruar, mendoj, unë besoj që edhe kështu në natyrë është pak ma bjonde se sa të tjera, zakonisht shqiptarët që janë jo shumë bjonde, por natyrisht e i kanë ndihmuar edhe pak që të bëhet edhe pak më bjonde se sa që është. Nese, dhe aktori që luan klipin, që me siguri është Naseri, në atë kohë në bëm përshtypjen se është vetë bjonde para punës, ndërsa sot ke një gjashmëri të frikshme me Febziun, për kjo është problemi jote.
Po mos u mos e merr personale këtë se as Fevziu nuk e merr, domethënë. Jo, jo, kurse si. Unë kam pasur një problem shëndetësor, do të thotë gjatë vitit 2007 deri në vitin 2011 kam pasur një sëmundje e cila quhet alopecia errata, të cilën për publikun besoj në Kosovë se e di. Dhe unë isha të rjekur komplet nga muzika, është një sëmundje në qofë se mund që të regojë kolina, referi italiane ka të njëtën sëmundje, dhe të është një sëmundje shumë rrallë, edhe ajo më ka rrallë mua, dhe të është një sëmundje sistemit imun, edhe për një kohë shumë shkurt të binë gjitha flokët në trupin që i ke, dhe kam pasur një ndryshim drastik, edhe në ato momente do të të isha të rjekur nga muzika, nuk doja të bëja më muzik, nuk doja më të paraqitesha para media vashtu, por dikur e fitova përsëri forcën dhe fillova të shkruaj përsëri këngë, të këndoj këngë, kurse tani jam përsëri në punim si për të albumit tim të katërt, i cili sot publikohet kënga ime e parë, nga sot dhe të tjetë do të publikohen çdo muaj thuaj se një këngë, kurse në sezonën e verës do të publikohet edhe i gjithë albumi. Jo, fantastike, aq më tepër krahasimi që e bëre me Kolinën, se ai është një gjyqtar që sa herë mbante Juven, unë me libër shtëpie, kupton, nuk është. isha goxha miqësor me të, megjithëse ka qenë edhe me siguri një nga trajnerët më të mirë, kështu gjyqtarët më të mirë në botë. Por fakti që ti ke kapërcyer dhe veten tënde është një shenjë përveç e mirësisë e forcës karakterit. Dhe kjo duhet të çmuar jashtëzakonisht. Ndoshta je edhe i dënuar sepse gruan e morë brune dhe këngën e bërë për një bjonde dhe kjo mund të jetë ndëshkim. Mund ta marrësh si në providencë këtë gjë. Mund të ketë diçka të vërtetë aty. Por muzika që ti propozon sot, mbas 20 vjetësh, është dhe muzikë eksperiencë, është që ti normalisht nuk mund të ripropozosh vetën tënde mbas të pare 20 vjetëve, sepse ke eksperiencë jetësore, ke eksperiencë muzikore dhe këshu me radhë. Kur është më e mirë, sot apo atëre kur ishe pak më naiv? Realisht në atë kohë kemi bërë pa mënduar shumë, dhe kemi shkruar atë çfarë kemi ndjerë për momentin dhe ka ndalë këngë të mira, do të thotë nga ana tekstuale, por edhe nga ana vijës melodike. Natyrisht që sot në kohën e sotit do të kisha mundur të provoj këngë shumë më të komplikuara në anën muzikore, po ashtu edhe në anën tekstuale, por besoj që ajo kohë e cila kur një hit është shkruar dhe ka mbetuar 2 dekada, 3 dekada, besoj që ka kaluar, por sërish ne munduhemi të shkruajmë këngë të mira, tash munduhemi të bëjmë pak më të kompletuara, më të mira, më të thella në çdo aspekt, por se a do të mbjetojnë atë shumë kohë sa i kanë mbjetuar këngët e kaluara, dyshoj. Tani duke qenë se ne kemi një bjonde këtu në studio, do dojmë të dëgjonim pak në serin ku mbeti bjondina ime. Për mua e ke pas në serë, e dyjet ishë në 2021 do kishe një bjonde si mua për balë dhe... Ku më mbete bjondina ime, që më gjalla të kujtime, më të lutem a më kujto, ty të kisha yllrinie, një dhurat me përëndie, dashuri e vjetër të kërkoj. Naser, përveç se shumë faleminderit, apo s'ma dedikove mua? Jo, pikrisht tani për momentin je vetë një në studio cilë është bjondine, për ndaj. Shumë faleminderit. Unë dusha toja që edhe të kam adhuruar, të adhuroj për pjesën e muzikës, po edhe të kam urryer në një farë mënyre. Pse? Sepse, kur bëje këngët në fillim, më ke bërë të pëlqej në adoleshencë apo në ato fëmijërinë time ku nisnin këto flutrat e para në barkë, pëlqej njerëz që s'më pëlqenin vetëm se frymëzohesha nga këngët e tua. Okej. Pas ka qenë një moment shumë delikat. Momenti i gjithë gocave, domethënë normalisht, prandaj ne burrat dim se si ti gënjejmë ato. Ne burra gjithmonë gënjejmë. Po. O, faleminderit Naser, dhe për këtë urim që më bëre, më gënjeve domethënë. Naser, të përqafojmë fort, të urojmë gjithë mira, të urojmë shumë sukses. Faleminderit. Dhe me zor pres që të mbaroj periudha e pandemisë, që të shohim live. Fillosh, ma merë mëndja e ke planifiku, të me që të fillosh në jetën e Prishtinës, fillimisht me qeni pranishëm edhe me koncertet live. Po, pa tjetër.
me që e shumë njohur, është një park atje në Prishtinë, nuk e di ke shku në herë apo jo, quhet Gërmi, aty mund ta prenotosh. Aty mund ta prenotosh skenën e parë. Do të mundohem. Tungi dashur, shumë faleminderit, tek naisi. Do të mirë, faleminderit shumë, sikur si jemi ashtu.